Kemi përgatitur një intervistë shumë të këndshme me të dyja balerinatona, me Lorin dhe me Ledian. Janë praktikisht intervistat që i bën dy njerëz që janë shumë të afërt me njëri tjetrin, zakonisht me motrat ose me njerëz që kalojnë kohë bashkë, pra që i lidhin gjë të caktuar dhe juve ju lidh një misi e fortë, e çmuar dhe shumë e gjatë. Në të njëjtat pyetje, ne do të shohim se si mikeshat tona janë përgjigjur. Le ta ndjekim. Të dua shumë. Love you. E mban mend takimin e parë me Lorin? Kemi takuar në sallë baleti në ish pallatin e pionierëve, por mbaj mend shumë këtë nishanin këtu të saj që është unik. E mban mend takimin e parë me Ledian? Takimi i parë ka qenë para 20 e ca vjetësh, duke qenë se unë me Ledin jemi njohur që në moshë të vogël, 6 vjeçare. Pseudonimi që e thërrisni njëra tjetrën. Nuk kemi ndonjë fjalë specifike, po kemi këto shkurtimet e emrave ose është një fjalë që i themi kështu modestisht. A mi kukla, mirë? Kukla, por të dhënë sa më fort, sa më buzëqeshje njëra tjetrës. Cili është kërcimi preferuar i Lorit? Kërcimi i preferuar i Lorit duhet të jetë një kërcim kontemporan ose nga ato rock ose ndonjë pasodoble shumë e fortë. Cili është kërcimi preferuar i Ledias? Sigurisht që Milma. Ledia personifikon shumë mirë figurën e Milmës, kështu që baleti klasik. Debati i fundit që keni patur? Debati i fundit që kemi patur ka qenë tani në verë, të them të drejtën, po për gjëra shumë të vogla. Debati i fundit. Unë bëhem shpesh xheloze pak për Ledin, kur Ledia nuk ma varë shumë. Cili është vendi juaj sekret? Vendi jon sekret mbetet sekret. Nuk kemi një vend sekret, ne jemi kudo bashk. Kush vonohet më shumë në takime dhe çfarë justifikimi përdor? Të them të drejtën, jemi të dyja shumë korrekte, madje kur shkojmë jashtë shtetit, ne jemi ndër të parët e grupit që bëhemi gati. Ne jemi të dyja shumë korrekte, madje kur kemi lëvizje me punën, jemi të para të dyja që bëhemi shpejt gati. Pjata e preferuar e Lorit? Pasta, diskutohet. Pjata e preferuar e Ledias? E Ledis është pasta. Keni shkëmbyer ndonjëherë veshje skenike me njëra tjetrën? Kemi shkëmbyer jo vetëm veshje skenike dhe veshje jete ndonjëherë. Po, shpeshherë. Shpeshherë. Kush nga ju emocionohet më tepër përpara një shfaqjeje? Mendoj se unë jam shumë emocionale. Ajo në fakt më jep guxim gjithmonë. Ledia, duke qenë se është soliste e parë e teatrit, ka përgjegjësish më të madhe në skenë, kështu që Ledia emocionohet më shumë, megjithatë jam në emocione kalimtare. Ka patur ndonjëherë rivalitet mes jush për rolin e parë? Po që s'ka pasur asnjë rivalitet, madje edhe një koreografe huaj që ka ardhur, ka thënë, na ka parë në fund sallës dhe ka thënë, ju të dyja ju binjake andej. Jo, se besoj. Cila do të ishte kolona zanore e misis tuaj? Për momentin nuk më vjen kolona zanore, po duhet ishte diçka shumë alegur, shumë e bukur që mua duhet më bëjt të qeshë se s'bën. Unë mendoj që duhet jetë një kolonë zanore me shumë ngjyra brenda. Na zbuloj një sekret për Lorin. Më bën të qesh gjithmonë, më ngre humorin dhe për këtë e kam shumë gjanë. Na zbulo një sekret për Ledian. Jo, asnjëherë. Asnjëherë. E bukur, a? Kjo përballja ju të dyave si u duk? Ndoshta aty duket sikur ne i kemi ditur përgjigje, po të them të drejtën kishim shumë merak dhe i tham dhe gazetares që na ndoqi që shpresoj të kemi thënë të njëjtat gjëra, e tha është në vetë intervista që po keni thënë të njëjtat gjëra.